e prokurorit të përgjithshëm. Ashtu siç kishte paralajmëruar dhe në mbledhjen e grupit parlamentar, opozita ka abstenuar, duke e cilësuar dekretin si antikushtetues. Dhe rehedhim votim propozimin e relatorit, kush është dakord me propozimin e relatorit? Kundra? Gjatë seancës dëgjimore, vetë kandidati Lalla, i cili aktualisht mban postin e kreut të inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive, tha se organi akuzës përballet me një sër sfidash të rëndësishme, dhe se për të luftën ndaj korrupsionit dhe krimit, do të jetë objektivi i punës së tij. Unë jam i vetëdijshëm për përgjegjësitë në arritjen e këtij objektivi, veçanërisht duke referuar gjendjes aktuale, por kam besim se është një objektiv tërësisht i realizueshëm. Natyrisht, për të pasur sukses në këtë sfidë, prioritare është lufta ndaj fenomeneve antiligjore brenda institucionit të akuzës. Ky do të jetë dhe hapi i parë dhe më i rëndësishëm që do të japë përforcimin e besimit publikut në lidhje me aktivitetin e prokurorisë. Për një kohë të gjatë, unë kam qenë pjesë e trupës e prokurorëve, dhe jam në djenit e rasteve dhe situatave kur disa prokurorë, në vend që të punoj për të luftuar krimi dhe korupcionin, bëhen palë me të duke luajtur më tepër rolin e avokatit se sa të prokurorit gjatë hetimit të çështjes. Emrimi i Zotit Lalla në krye të organit akuzës do të kalojë për votim në seancën plenare të